Gazmend Leka lindi në Tiranë në 11 tetor të vitit 1953. Në 72-shin përfundon liceun artistik në atelien e profesorit Hasan Çapari. Akademinë e Arteve të Bukura ai e përfundon në atelien e profesorit Pandimele dhe Vlash Priftit. Menjëherë pas fakultetit punon si piktor dizajner pranë Muzeut Gjergj Kastrioti në Kruj. Për 9 vjet si piktor, regjisor dhe udhëheqës artistik në filmat vizatimor në kinostudio e më pas si pedagog në Akademinë e Arteve. Aktualisht që prej vitit 2000 ai mban titullin profesor. Është fitues i urdhrave Naim Frashi të klasit të parë dhe të tretë, fitues i çmimeve të para dhe atij të ndërtit në festivalin e 5 dhe të 6 të filmit vizatimor dhe në festivalin ndërkombëtar të filmit animuar në Napoli. Në 85-ën merr çmimin e Republikës. Në 87-ën çmimin Odisej Paskali dhe për 2 vjet radhazi 94-95 fiton çmimin e dytë në konkurset Onufri. 2005-a ishton një tjetër çmim trofeve të tij. Ai shpallet piktori i vitit nga revista Kult. Kafe? Do të pij kafe. Që nga 87-a deri në 2005-ën ka hapur mbi 80 ekspozita personale dhe kolektive në Shqipëri, Itali, Francë, Turqi, Amerikë, Zvicër e të tjerë. Mbi 200 punime të tij janë pjesë e koleksioneve private në Kanada, Holland, Francë, Rusi, Zvicër, Spanjë, Japoni e Gjermani. 34 vepra të tij në pikturë dhe grafik janë pronë Galerisë Kombëtare të Arteve Figurative, ndër të cilët edhe cikli i kreshnikëve. Por Gazmend Leka ka një aktivitet akoma më të madh shoqëror. Ai ka marrë pjesë me cilësinë e antarit e më pas edhe të kryetarit të jurive në aktivitete të tilla si Marubi, Onufri, ekspozita arteve të aplikuara e të tjerë. Është dhe ka qenë kryetari i jurisë në Onufri 92, kryetari i jurisë në dhënien e gradës doktor i shkencave. Kontributin e tij ai e ka dhënë edhe në borde drejtuese të mjaft të fondacioneve si Fondacionit Fanoli, të Qendrës Kombëtare të Kinematografisë, të Senatit të Akademisë së Arteve të Bukura, të Këshillit të Lartë të këtij fakulteti, si dhe në bordin e Galerisë Kombëtare. Prej shumë vitesh ai punon si pedagog në Akademinë e Arteve, por pikturën dhe teorinë e ngjyrës ai e shpjegon edhe si pedagog i jashtëm në Fakultetin e Gazetarisë dhe Stomatologjisë. Për 2 vjet në emisionet e Radio Tiranës ai ka qenë protagonisti i cikleve Kodi i fshehur dhe Simboli. Çdo ditë shkruaj për Shqipërinë sekrete. Sa më shumë shkruaj, aq më i lodhur jam. Asnjëherë nuk e kuptoja pse isha i pafuqishëm, i zbrazur, aq sa nuk mund të vazhdoja më ditën. Ndjesha fajtor për atë çka hidhje në letër, deri aty sa më vinte për të vjellë. Vërtet kisha ndjenjën e të vjellës, por nuk vjellja. Dhe kjo përsëritej pothuajse çdo ditë, e sidomos pas ndonjë shkrimi të ekzaltuar. Dhe sa shkruaja kisha dashuri ekstreme, dhe ndërkohë që largohesha për në shtëpi, një mendim rufej përmbyste të gjitha. Ishte një torturë vërtet. Kisha turp nga të gjithë. Më duket sikur doja të uhidhja hi në sy të tjerëve. Shpesh mendoja se kisha ego më shumë se duhet dhe s'më takonte mua të shkruaja ato gjëra. Është normale, po shkruaja për Shqipërinë sekrete. Normale të shqetësohesha, të trishtohesha, të vilje, ishte normale. Një ditë Befas më bëjë qa zhëje. Rëmohën me morën time dhe pashë Egjiptin me piramidat, Mesopotamin me ziguratët, Greqin me Akropolin, Italin me Koloseon, Francën me Notre Dame, Kinë me murin e math, dhe Amerikën me zbritin në hëndë. Shqipëria nuk ishte gurë që mund të mpahi, ishte eterë, e pa kapshme, e pa dukshme, e pa shfaqur. Zbrita poshtë për të ngjitu në një plan tjetër, në botën eterike dhe e vjeta, e prega për herë të parë realisht, kishte mbetur në stadin e Lemurjes, faze pare krimit botës, gjëndje pa materializuar, fantazën,
midis materis dhe shpirtit. Nuk u bë kur Ev, mbeti Lilith, mbarës për nuk lindë, qfaqet në ëndra dhe zhduket me këngën e partë të mëngjesit, nuk ngrinë, nuk ngurtësohet, nuk sterilizohet. Mbeti në prehistori ku historia s'ka kut të tamas, është një plakë vjetër, estër vjetër, me menstruacione shumë të rregullta. Vrimë zezë, hon, pus, nën tokë, fare mbetur në arsirë, e pa qelur, e pa dukshme, sekrete. Dhe u qetësova. Kisha përpara një fantazm që nuk mund ta prekja me dorë dhe më duhet të dija të sillesha mirë me të. Jam pjellë e kësaj fantazme. Jam fantazm vet dhe më duhet të shkruaj për një gjë që nuk shihet nga të tjerët. Nuk janë minjoz. Nuk ka ardhur koha. Koha e tyre ka për model sahatet e Zvicrës. Është koha reale e matshme që vdes hapasapi. Shqipëria nuk e ka këtë kohë. S'ka kohë, s'ka më mosh. Po vjen fundi dhe në fund të gjithë thirren. Shohim fantazmën që i shoqëron në tjetër botë, në tjetër dimension, atje ku filloi me Adam e Lilith. Mundohesha, trishtohesha, villja, sepse nuk mund të tregoj asgjë, as piramidat, as ziguratët, as akropolin, as Koloseun, as Notre Dame-in, as muljen e madh dhe as hapin e parë në ën. Ecja në terë me duar të shtrirë për të prekur, të muret me lagështirë, por dridheshe nga të meri. Kisha rënë i tokë të vështirë, në tokën e premtuar. O malet e Shqipërisë dhe i Olisë dhe gjatë, mbrita thash me vete, e kisha aqë afer dhe nuk e shia, a ati më pas kesh lënë, tërk të pasuri dhe unë nuk e vjare, por e për buzja. E kaloja portën teje për teje dhe kerubini nuk më shifte, ose më shifte, dhe nuk më dalonte sepse me ndonë të e shqiptar, hy në pronë të vetë, por Zotit i përshpëriste, po afrohet, më në fund u bë gjallë, djali plank prishës po kthehet dhe nuk ka ndryshuar as pak. Dili përpara dhe prite, therë më të mirën e kopesë e ka vuajtur shumë, e kanë rrahur, në përkëmbur, pështyrë, gjakosur, por është po ai, i duruar i që pretë, por s'di se ç'pret, ngrihemi e t'ja mësojmë. Dhe unë vi kokullur, më dhe një lek dhe nuk e shtova, por vetëm e kafshove me dhëmë që ta provoja nëse ishte flori. Nuk e mora vesë se ç'ishte, prandaj kthehem tek ti që të më mësosh. Tek i ka prej teje më the, ruaj gjuhën që të thash, e ruajta dhe të sova mbrapsh përsëri, të zija se ç'të bëja me të. Pash të tjerët, zotrit që ta keq përdornin, e sofistikuan me gramatikat panevojshme, e manipuluan, i tretë në thelbin, por merreshin vesh me njëri tjetrin. Unë nuk të solla as piramida dhe as britin në hënë, por të solla simbolet. Kush ka vesh dëgjon dhe kush ka sy shikon. Lexoja diku në një libër që Tedi më solli nga Italia mbi skribët e Egjiptit. Banin me vete papirusin e vjetër, kalamarin, një dërrasës dhe me dy gropa të vockla, njëra për të zezë e tjetra për të kuqe. Përdornin në shkrime vetëm kuqezi. Me të zezë shkruan ngjarjet e përditshme e me të kuqe emrin e Perëndis Seth, emrin e djallit. Me kuqezi konceptonin gjithë botën, jashtë edhe brenda. Qytetin e përdheshen me monoton, me udhkryqet, semaforet, ndalesat, rrezikun. Ti që e i kënduar më thuaj një shenjë në botën mbarë kuqezi? Ska, janë ngjyrat e flamurit shqiptarë. Skrivi në Luvër, shkruan në Bosch, në ngjyrat e flamurit tonë. Gjithë kritikët që shkruajnë historinë e artit si bien më të, e parfumosin me lloj-lloj fjalësh, e përgëdhelin se mos e thyen, dhe askush nuk thot një fjalë të vetme, se me ato dy ngjyra është zhvilluar totemi ynë. Gjua, shkrimi e gjithë bota të kurrej vetëm në kuqezi dhe mjaftonte. Nuk ishte nevojë për të verdhë, blu, jeshile, mjaftonte një për jetë e tjetër për jetën vatan. Me kuqezi shkrueshin të tëra, po të tëra. Kodet e njeriut, ligjet e Perëndis, llogarit e grurit e të yjeve, sepse bota ishte formuluar thjesht si në flamur, si në totem. E njihnin të verdhën, arin, bluën qiellin dhe nuk i përdornin, sepse për të shpjeguar midis të mirës dhe të keqes, mjaftonte kuqezia. Kuq për keq, si në Shqip, vzi për zë, po ashtu. E keqja dhe urdhri, e keqja dhe fjala. Kaq është bota, jo më tepër. Urdhri thyer, mëkat fillestar. Merr ç'të duash, por frutin jo, sepse është ende jeshil, është i papjekur. E bardha u bë zezë për jashtë kopshit, dhe fruti jeshil u bë kuq. Botë e përmbysur. Tashmë fruti u poq, vjen ringjallja.
Moku, nga të smonë e sesëm, kanë smonë dhe bardha bashkë, janë të dy gjerat bashkë. Mirë, e bardha nuk vjetë re. Dhe vjetë re e sesëm, kjo është shumë e çuditshme. Do më thënë, vjetë re çvirgjërimi i letrës, ose i të lajës. Sepse e bardha është të lajë dhe askush nuk thotë, ja të lajë që ka e bardhë, ose letra është e bardhë. Po vjetë re çvirgjërimi, do më thënë vjetë re akti. Nuk është të lehtë të fusësh dorën në mutë dhe të nxjerrësh diamantin e humbur. Pa tjetër do të bjesh erë dhe do largohen të tërë duke të parë me përçmim, por ti e ke për të tyrë dhe duhet ta bësh. Ta zgjasësh dorën, ta prekësh atë masë gelatinoze dhe të kërkosh. Ta identifikosh pa u prekupuar se gjithë bota të largohet, duke mbyllur hundët që mos ndjejnë erën e keqe. Hëngrën, pim, u kënaqem dhe u përmorëm, por kumbi diamanti. Tek zgjidhe u shkuri, ra, tani jeje. Ta dha që ta ruaje dhe t'je ruajte duke futur në mutë sepse atje askujt nuk t'i vjen mendja se do ta kishe fshehur. Ja që ty t'u dha dhe e fshehe, tani e duan të tërë dhe kërkojnë më të madhe. Vetëm t'je di se ku ndodhet, por ndruhe se bje erë. E ç'është ky diamant, më pyet. Është gjua, është ka, pa, është ra, di, dy, la, sa, pi, qa, ca, ha, ri, ti, janë qeliza, tulla që mund të ngrejnë një ngrehim të tërë. Një bashkinglore, një zanore marrin kuptim dhe bëjnë fjalë. Është e thjeshtë, primitive, por e shkathët për të ndërtuar në stil modern. Nuk është mbeturin buke, molle, dardë dhe qepe dhe Coca-Cola. Është karboni kualitetit lartë, është diamant. Kur larguam, i morëm me vete këto farë dhe i ruajtëm. Po thuaj se nuk i mbollëm, se nuk e dini nëse tokët do t'ishte shkëmb e do t'thaheshin në diell, do t'i hanin zojt apo do t'mbinin. I ruajtëm në gji, dhe tërë kohë si kemi ruajtë që mos në i vilnin. Të tjerët që i kishin si dhe ne, i mbollën, i shtuan, i korën dhe e prishën ditë më ditë me gramatikë, me gram, i rethoj gremi, i mori frymën. Tani e duan dhe kërkojnë esperanton, por nuk e ecën. Zgjedhin anglishtën, frëngjishtën, gjermanishtën, rusishtën, por përsëri e kërkojnë se nuk e arrin dot fundin, se fundi është si fillimi, dhe pa fillim, un filli, fail. Hebraisht, diçka më afër, sanskrit, edhe më afër, nuk janë të aftë të shohin gurin që hodhën ustallarët, edhe pse dëgjojnë çdo të dielën mesh. Kërkoni në syrin e tajfundit dhe do ta gjeni, kërkoni tek pika e vdekur, tek vendi i humbur, dhe do të kuptoni se qeni duke thënë deri më sot. Unë jam qëndër, e ti më thua të bëhem periferi, nuk mundem. Ishin të ndarë që në fillim, njeri prezoj veçukiste frutat e pemës kozmike, dhe tjetër shikhte palivizës e shbënde i pari. Unë jam e tjetëri, u shqejme rezet e djeli. Shkoni i pysni kabalistët e ndeshëm, dhe do t'ja u thonë të vërtetën. Rezet e djelit më mjeftojnë. Kur të shohësh pikturën e Blake-ut, zotin me kompas që kryon botën, kujtohu se unë jam ajo pika e çpuar në letër, dhe ti e rrethje. Unë jam vrim, jam letër e çpuar, e çvirgjëruar. Ti ke qenë e lapsit në ballë si Kaini, më vrave dikur, dhe prandaj bredh në botë. Do të bredhësh deri ditën që do të kërkosh të falu, dhe do të fal, do të të fal, do të të fjal, sepse unë ruaj fjalën, të falem, jam Krisht. Mundohu ta kuptosh, se bota nuk mund ta gjej rrugën me të fortin e lagjës, dhe shumë nëna do të mallkojnë. Rruga jote kalon përmes meje, eja dhe më bëj kurban, se unë kam kodin. Kur të vinë ata, fjala superfuqi do t'i takoj botës poshme asaj materiale. Unë do të ri e do të vështroj nga bota e hyjeve dhe nuk do të përgjigjem më për ty. Jam Kordelia, e dua baban pa fjalë të tepërta. I them këto fjalë dhe errësira më rrethon. Shtri duar të prek mure, për mure më s'ka. Beso papar, unë besoj, për ti nuk më beson. Kur unë prek, prek diamant. Kur ti prek, ti prek qymyr. Mos u mërzit, është nësika diamanti është. Nuk unë.
raporti i kësaj bote monokrome mua më ka, domthonë më ka joshur, pavarësisht që un tek ato tonalitete un shoh ngjyrë, domthonë syri im shoh ngjyrë. Dhe është shumë e çuditshme dhe e kam thënë disa herë miqtë e mi që un kur e filloj pikturën e filloj direkt me të verdha, me të kuqe, me blura. Pastaj dhe nga dalë bie nata. Unë nuk e konsideroj që është një vend i zi që bie, siç bie nata në një qytet, dhe askush nuk trembet. Përkundrazi njerëzit dalin, shkojnë në kinema. Domthonë ky lloj sensacioni është. Njerëzit e kanë kod. Jo, po njerëzit e kanë kështu pjesë të kuvizuar të trurit të tyre. E kupton se kur ti thua pikturë, patjetër imagjinon një buqet me ngjyra. Fakt është ashtu. Piktura është një akt, është një gest, është një autopsia e atij që e bën. Gjithçka është e projektuar në energji femërore dhe energji maskullore. Çdo gjë, vetë arkitekti i madh është i tillë, dhe si i tillë, modeloi projeksionin në dy. Pagëzimi atë dhe dhe më dhe është kërë refleks besnik i shqiptarve. Nuk din do i vënd tjetër në botë që ta thras vëndin e ti në këtë stil kozmik. Njerëzit tanë të më dhej, në shkrimet e tyre, i në kam përdorë të dyja klithmat, si pas modelit shpirtit të tyre. Herë kanë thiru atin të qfaqet, dhe herë mëmën të mbroj. I rinë shqiptarit si dy obeliskët e tempullit, janë urim e thumim. Historia qajet vërtet me shpat, me kryqë të përmbysur. Qezari, Aleksandri, Timurlengu, Kalimath, Napoleoni, Stalini, Bushi dhe ata që do të vinë. Kryqin e drujnët e derdhën e hekur dhe e bekuan botën po me hekur. Historie e dukshme, kështu mund t'i hap portat, ajo tjetra e pa dukshmja, e fsheta, hape ndryshe, me kryq, pjetri në shpat, e krishti në kryq. Historia e cëm paralel në dy nivele, me Promethe dhe Mojsi. Prometheu me shpatë dhe Mojsiu me kryq. Prometheu bë revolucion francez, revolucion tentori, ndërsa pjesa tjetër i takoi Mojsiut. Dhe Shqipëria është bekuar dy herë, me kryq e me shpatë. Si fillim me Gjergjin dhe së fundi me Gonxhën, nga një anë Skënderbeu dhe në anën tjetër Nën Tereza, njëri mashkull dhe tjetra femër. I pari ishën Gjergj që vret dragojin për të mbrojtur Virgjireshën, dhe e dyta Virgjiresha vetë. Janë kërë komandanti i ushtrive zbekuar nga vetë papa, e në anë tjetër ushtari me i përhumur kristianizmi, në një anë mbreti, në tjetër shqytari. Shqipëria është modeluar si vetë zoti, energji maskullore dhe energji femërore. Njëri derë të gjak, e tjetëra pikës të gjak. Njëri e prek të shpatë nga kreu, e tjetër nga fundi, sepse është thënë, i fundi do tjetë i pari. Shqipëria ngrit në nivelin e para fundit, dhe një hap takon Zotin. Elementi maskullor modulua, u bë element femëror, u bë mëma, delikat, i dashur, i ndrojt, pa buj, po shërues. Të parin bota e haroi, të dytën e kujton. Kur u varos Gjergji, askush nuk erdhi. E dyta pati përreth gjithë botën. I pari ishte trupi i Shqipërisë, e dyta shpirti. I pari ishte kalorës i Krishtit, e dyta ishte në darkën e fundit dhe e pakur e tërëftuan. Geni ynë është moduluar. Tashmë në lejohet të hymë në Sanctum Sanctorum. Aty shpatat dhe kryqi janë njëta gjë. Juda tashmë është i falur. Shenjtëria shenjë dhe asgjë tjetër. Shenjë shenjtërie tek shejtani. Se kisha dhe xhamia janë tulla e llaçë, prishën dhe bëhen përsëri. Ne nuk mund të prishemi. Ditën e fundit nuk do të lipset më as kisha as xhami. Do jemi ne. Në Shqipëri kjo ngjarje ndodhi shumë para kohe, por fruti ishte i papjekur, ishte perversioni ditës e ardhme, kur njeriu mund të fjaloset me Zotin dhe kafshën pa pengesë. Perëndia thot, erdhi, tha dhe iku, është ai që thot, që flet, që tregon sekretin, sekretin e qiellit dhe tokës, sekretin me së të madhe, sepse ai thot, e unë them, dhe 3.14 formula sekrete egjiptianëve. Shkollën e mësoj keq për gdheli Pitagorën, Egjipti e dinte dhe kishte aplikuar tek piramida e madhe, por 3.14 është mbjell në gjuhën shqipe, me perimetër dhe diametër, me rreth dhe drejtës, drita që mbështjell botën dhe rrezi e dritës që ndryshon pjesën, unaza e martesës, martesa e qiellit me tokës, Adami dhe Eva, Kaini dhe Abeli, Izaku dhe Ismaili, Krishti dhe Jan Pakëzori, shqipja me dy kokë,
kullët binjake, Jakim e Baas, dy obeliskët e tempullit, Urim dhe Thumim. O dhe S, ose shenja e gdhendur mbi hyrjen e tempullit të Delfit. Në shumë shkrime shqiptare përgojohen si stënim për të Aleksandrit, Pirrës e Epirit dhe Sëndebeut, dhe Gjiagu janë të lidhur dhe me Brirët, Brirët e Dashit, me kockën e kokos. Helmet atyre kishtë vullosur Brirët, Aleksandri për pasardë si Amonit, Pirrë për pasardë si Aleksandrit, Skënderbeu për pasardë si Pirrës e kështu me radhë. Brirë në palët kishtë Amajsiu, Brirë pati dhe djalli, djalli, djalli për shqiptarët. Shqipëria ka një president sot që thirët Mojsi. Kosova tjetër president që thirët Ibrahim, Abraham. Karta në nënshkruan me emra patriarkësh. E konsideron pikturën si akt rebelimi të ndin? Për të gjithë besoj se është akt rebelimi pikturën. Për të gjithë? Për të gjithë, është akt rebelimi. Por, varet nga doza. Varet nga doza. Dozën e madhe, nuk e di, nuk e di. Pse i quaj Shqipërinë tempull, se Shqipëria është pjesa e mbetur e tempullit. Është sanctum sanctorum, është dhoma e fshehtë të fshehtave, atje ku është errësira e ndriçuar jo nga dielli, por nga fjala. Është vendi ku merret takim me të, merret takim me fjalën. Dikur fjala urdhërua dhe u shkrua, dhe njerëz ndoqën urdhërimet e gdhëndura në dyguar, pesë në një anë e pesë në anën tjetër, sa gishtat e dorës. Ju dhanë dy sa për dy duar, për dy mushkëri, për dy hemisfera truri, por dhe për dy këmbë për të shkelur. Por fjala pas fjale nuk bëri dot fjalën. Njerëzit e humbën atë dhe u morën me fjalë, u bën lëmsh dhe nuk gjetën me qetësi. Dhe gurët i humbën, dhe kerubinët, dhe shkopin që u thiqte, dhe manën si ushqim. Kryeprifti hynë brënda i gjveshën nga robët e kryepriftit në takimin e përvitshëm. Por ai nuk i përgjigjet. Ka humbur fjala dhe fjale për ta thirrur. Kryeprifti i ri i tredhur në mes të sanctum sanctorum në errësirë. Nuk mund të dalet thot, se ai nuk i përgjigjet, ka frikë, ka turp, dhe mbet atje, tret jetën në fsheftësi dhe vdes. Të gjithë presin përgjigje, që nuk vjen, ka ndurim në pritje. Shqiptarët janë të paduruar, u kanë ngecur fjalën në gryk dhe po i mbyt. Se Shqipja është fjala, të tjerat janë fjalë, qendër dhe periferi. Qendra nuk duket, është vrima e kompasit në letër. Periferia është gjurmë e lapsë që zapton territore. Hapet, hapet dhe vetëm hapet. Duket, shihet, është guri hedhur në unë që është duket. Por guri që hodhën ustallarët u bë guri qipit. Në vitin 1992 ndodheshëm në Itali dhe takova zotin G.A. Ishim përpara një fotoje me përmasë originalit Sindonës. Kur mori vesh se isha shqiptar, i zgjuaj interesi veçantë. Më propozoi ta ndihmoja në gjetjen e legjendës shqiptare që kishte bënë me një martesë. Kur ktheva në Shqipëri për pushime rendat ta gjej legjendën dhe rash në gjunjë saj, kisha në dorë vetëm gjysmën. Pjesa tjetër ishte turbullt e pasaktë dhe largohej nga ajo çam kërkoi. Tek e takovës së dytë e pyeta, nëse kjo legjendë ekziston, çfarë thot për ju? Gjia më shpjegoi se ishte shumë e rëndësishme për gjithë mendimin hermetik të botës mbarë dhe se ata ishin në gjurmë, por nuk konkludonin dot. Më tha se kishin bindje që thesari fshihej në Shqipëri, në muret e Kalas Beratit. Kishte nevojë për çelësin, për legjendën. Nëse ajo ekzistonte, ata do të vinin rreth 50 vjet për ta gjetur. Sa më shumë ai tregonte, aq më shumë unë bëja indiferentin, por brenda digjisha, Shqipëria sekrete ekzistonte. Nuk ja tregova atë që kisha gjetur, ja fsheha, nuk doja ta zbulonin të tjerët. Duhet të prisja, të prisja shumë, derisa të vinte çasti. Nuk doja që thesari të gjendej, më mirë të rinte disa kohë fshehu. Shqipëria ishte në kaos dhe ishte shumë e lehtë të vidhje në të. Kur i tha se nuk ekzistonte asnjë lloj legjende tillë, ajo trishtua shumë. Sot që shkruaj më kujtohet biblioteka e tij. Librat që shtrëngoheshin pas një tjetrit dhe turbullt kujtova se për çfarë thesari bëi fjalë. Sekreti është sekret dhe si i tillë nuk duhet të shfaqet. Rreth e rrotull ka shumë profan që duan ta marrin atë dhe të ngjallin të vdekurit.
Unë e di që bëj një gabim që s'falet, por jam i detyruar ta bëj se nuk kam më kohë dhe tash koha është shumë e shtrenjtë për shqiptarët. Ne nuk e shohim kohën sepse e kemi të tepërt. Koha jonë është koha vetë. Gazi, sa punë ke këtu në studio? Nuk du të them, shumë janë. Doan, gjithë këndërija ime mund të përmbledhet rreth 4000 punë. Me gjithë gjërat që kam bërë, kupton, gjatë gjithë jetës time. Këtu në punë nuk e di, nuk i kam numëruar, janë shumë. Jam pafund, ti e pe ato raftet atje që janë punë të vogla, këtu janë punë të mëdha, këtë depo jam atan, prap ka punë. Nuk e di, pse shumë janë shitur. Nuk mund t'i tregoj dot të gjitha, kupton, në një periudhë kaq të vogël. Ato punët që kishe nga cikli Nostradamus, më kujtohet që hapi një ekspozitë atë, nuk e kujtoj vitin saktësisht, nuk. Ai ka qenë viti 1999. Po pse Nostradamus? Sepse ka qenë periudha e frikës së madhe që kanë pas njerëzit. Po më kujtohet atëherë shqiptarët po flisnin për. Jo vetëm shqiptarët, gjithë bota që u trazua se po dilte parashikimi se ai fliste për një muaj korrik që do ndodhi kjo etj. Dhe sigurisht shumë persona janë sensibilizuar se ai është person shumë i rëndësishëm për mua. Edhe unë mendova që mund të ndërtoja një ekspozitë, kam ndërtuar shumë shpejt ekspozitën, e kam bërë gati një muaj, kam bërë 32 punë. Sepse muaji kishte 31 dhe më bërë edhe një ditë më tepër. Si një ditë më tepër? Për të reguar që shkatrimi vjen me qo se neve nuk arrim do të restaurojmë vetën, familjen, kombin. Dhe shpika dhe një datë më shumë për familjen e lumtur. Pra ne përfundonte me atë qiftin, me qiftin. Është qifti për porcelanin, me qenin, qadrën, do në njeriu që administron vetën, botën e gjallë dhe botën e objekteve. Po kemi fuqi të administrojmë vetën, thua? Pa tjetër. Po i shkojmë kështu, tranzit. Po mire, no, është normale, ose gjithë njerëzimi para të pumpën që të administrojë vetën, nuk është... Pasaj neve jemi i qelizat. Po administrua mirë një qeliz që e kanë bërë disa. Janë disa emra në botë që e kanë bërë, janë afruar shumë që ndërës vetën. Por, domthonë, vetëm me këtë synim e bëra, domthonë që nuk është një fatalitet, por e kemi në dorë, si më thënë, që fatalitetin ta kthejmë në fat. E mendove ndonjëherë që do bënte shumë zhurm, shumë bujë, do shkruan në gazeta, do merresh një çik jashtë mase me gjithatë që ti doje të thoje, që duhet nuk jam shumë i vëmendshëm kur punoj për atë gjë, s'është ndodhur. Për momentin kur pastaj e hedh në ekspozitë, sigurisht jam kurioz të di çfarë shkruajnë, si reagojnë njerëzit, se e bëj edhe për veten edhe për ta. Dhe s'është normale të them që nëse kam fare në mendje. Por në atë moment pse vinë gazetarët që të pyesin, vinë me i çokët, e kupton? Dhe ti fillon të hapesh dhe kupton dhe sa të vërteta
logjike të cilat i ke hedhur në mënyrë instinktive, pa e ditur, pavarësisht që boshti është atje, nuk diskutohet. Boshti është një lucë e madhe, e zez, e cila thith gjithë botën. Dhe botën e kam shprehur me atë mikrobotën, sa ti po të shohësh ka makina, ka mikrochipe, ka skulptura të antikitetit, është Davidi, Michelangelo, janë shumë gjëra të cilat në botën varka, po. Një njerëzor që ka evoluar nga. Po, e gjitha thithet, domosht shkatrohet nëse njeriu dhe fillon me një sy, me syrin e Zotit, në një trekëndësh të madh, edhe mbaron pastaj me çiftin. Sepse data 31 është e mbjell në zemrën e njeriu. Kjo është e gjithë ideja. Donë data 31-32 nuk ekziston në kalendar, por është brenda shpirtit të njeriu dhe ai duhet të ditë ta administrojë. Dhe kur administron mirë, ndodh ajo që ndodh. Ose janë shitur atë punë apo i ke? Ato punë i kanë kërkuar pjesë-pjesë, unë i kam shitur se kam dashur ta jap gjithë ciklin. Një herë i propozova që shkon tek Pallati i Drejtësisë. Se do ishte është gjyqi i madh, apo? Në të gjithë kombet mbi sheshi sekrete, ne jemi komb sekret. Ne e shfaqim sekretin, por jemi të ruajtur, sepse askush nuk na e vë veshin. Jemi Kassandra, duhet të kesh vesh për të dëgjuar dhe sy për të parë. Kur atyre rreth rrotull të vinë ndërmend, do të jetë shumë vonë, sepse për ta kohë është banale, dhe banaliteti pion banalitet. Ndërkaq, Troja dihet, të tjerët krihen. Më pyet ç'është koha banale, historia, gjeografia, kimia, matematika, fizika, astronomia. E çfarë nuk është koha banale? Është po historia, gjeografia, kimia, matematika, fizika, astronomia. Koha banale dhe koha sekrete janë paralele, ushqejnë njëra tjetrën, komunikojnë në fshehtësi si dashnore që japin njëra për njëra tjetrën dhe masakrojnë njëra tjetrën. Dikur, sekretja rritë të qetësisht në damarët e banalitetit. Sot kushtimi është i harruar, dhe ne jemi të destinuar të jemi humbës edhe pak. Sot është ditë me diell dhe u duhet të thëmë troç. Shqipëria është aspirata juaj e fshehur. Ju të Europës së Bashkuar keni një simbol, 12 yje për 12 apostuj që rrinë rreth tryezës Rumullakut dhe nuk keni qendër. Ne ju adhurojmë si peshqesh dhe ju nuk e doni ende. Jeni hundë përpjetë si djalli, kalorës të devotshëm, trima për të çoroditur. Merë një gurin që hodhën ustalarët, e bëjë një gurë që sheja. Shqipëria ri pezull një disë trupit dhe shpirtit, ka një Shqipëri që shije dhe një Shqipëri sekrete. Limfën e jepa jo, sekretja. Shqipëria e shpeje me rëjnë në tokë. Kështu duket, kështu të shfaqet, por e sekretja i ka rëjnë drejt djeli si shtonë kabalistët. U shqet nga djeli e jo nga toka. U shqet si që u shqen kombet e më vejt që tash më janë zhdukur. Shqipëria ka mbetur. Ka mbetur vetëm për të dëshmuar, për të dëshmuar të vërtetën e madhe. Gjuha, ajo nga ka ngetur. Kot, askush nuk e kupton më. Është vetëm dikushi, i ngjan askushit, uliksit, vetëm ai ka fuqi të verboj diturin. Do një tjetër shenjë, flamuri, e trajtojnë si një simbol ku në qëndër është një monster. Janë dritë pak dhe nuk e kuptojnë. Nuk kuptojnë që është një simbol arketipal, ndoshta më i vjetri. Jo ndoshta, por është më i vjetri që ka shoqëruar fillimet e botës. Na mbeti ne dhe ne e mbajtëm sepse na kruan dhe na e mban kurizi. Është flamuri vetëm i perandorive që s'janë më. E trashëgon perandoria shqiptare, jo perandoria e Shqipërisë, sepse Shqipëria nuk ka qenë kur perandori bidhe, por në dheun e përtejmë. Kur ta kuptoj dynjaja, do të jetë pak vonë. Shqipëria e si vestalet, ruan zjarin mos të fiket, që mos të vi mardhi, mban zjarin ndezur, zjarin e botës të kvatra, rria ty me sy të ngulitur të flaka, nuk merë pjesë në gëzimin e math, nuk pi, nuk rëce, nuk bisedon me të ftuarit, ka një detyrë dhe nuk e trafton, të ruaj zjarin e shenjt, zjarin, shenjën. Agartha, qëndra e botës kurin mbreti botës, ah, gardh, është guri, është kufiri që nuk mund të kapërzehet. Shqipja e ka qelsin për të shkuar më tanë. Kur shqiptari flet, shpalos gjithë diturit e botës. Çdo fjalë, çdo gërm, çdo bashkëngëllore shpreh vërtetën. Anglishtja, frëngjishtja, gjermanishtja janë në voshga. Fruti hahet dhe bërthama hidhet tej. Se gurin që hodhën ustallarë u bë guri qershes. Bota flet shqipa e kuptuar si fëmia që flet gjuhën e mëmës,
pa e mësuar në shkollë. Gjithë bota e ka folur Shqipen. Bota gjithmonë ka folur Shqip. Ka thënë thot tek egjiptianët e lashtë, afërdit tek grekët e vjetër. Sipar, Edin, Embla, muri tek Mikmejt, Humbaba, Zababa, Zigur, Drita Rastra, Molok, Kassandra, dhe me këtë lënd kanë turu legendat, kanë ngritu kulturën e tyre, dhe bota jo ka ditu për faleminderit. Por lajmëtar ish lajmëtar dhe nuk i pritet koka. Vlera në pikturë mendoj që nuk matet. Çfarë është Shqipëria sekrete? Është arti të dashuruar, më tha një ditë djali, dhe kishte të drejtë. Të dish të duash instinktivisht pa ndroj, fshehtësisht në shpirt pa u turbulluar nga pamja. Fare mirë do kohë të çelët, por vestalet janë virgjëresha dhe s'kan kohë për dashuri. Nuk mund të bëhen nëna se i gropozin të gjalla. Duhet të rinë të heshtura, të dashurojnë pa bërzë dhe të shërbejnë njerëzve, të tjerëve, dhe kur të tjerët nuk i vënë re. Bukë kripe zemë, darka e fundit mistike. Dhe festa e verës sot festojë si shfestojë dikur, janë të gjithë atje, pa dalim feje. Se feja shqiptarë dhe shqiptarie, dhe kjo është thënie emblematike, sepse Shqipëria është fe më vete, sepse për para herës nuk ishte thjesht fjale, ishte Shqip, dhe Shqip ishte me Perëndin, dhe Shqip ishte Perëndin. Kjo ishte që përpara herës me Perëndin. Të gjitha bën në anë të saj, dhe pa atë nuk u bë asë në një gjë që është bërë. Nda atë është jetë, dhe jeta ishte drita njerëzve, dhe drita ndri në rësirë, dhe rësira nuk e kuptojë. Studentët e tu më thonë që është i mrekullueshëm, tek leksionet e ti mund të rish me gojë hapur. Çfarë raporti ke me studentët në vërtetë? Jo mësuesi tradicional, jo profesori tradicional që shpjegon. Duhet të jeshtë tradicional. Duhet të jeshtë tradicional. Unë jam dhe tradicional. Nuk është se s'jam. Sepse shkollë për mua do të thotë të ndërtosh themelet e vërteta të një diturie të mësimit. E duhet mësuar në përshkolla Shqipëria sekrete. Duhen thirrur të tërë, të vdekur dhe të gjallë, e të ushqejnë themelët e kombit. Naimin, Samiun, Abdylin, Nolin, Konicën, Vashopasën, Kristoforidin, Koradecin, Kutepin, Deradën, Katapanën, Kondën, Zhenjën, Qafokun, Glorën, Fushëkatin, Matin, Zeqën, Kadaren, të gjithë, e të thonë se që Shqipëria, e më pastaj se çdo të bëhet. Tu jepet fëmijëve në shkolla, studentëve, politikanëve, edukatorëve të kopshëve, të ikurve, të gjithë ta kenë me vete për Biblën e Kur'an. Unë nuk kam asnjë bindje të majtë apo të djathtë. Bindja ime është qendrore Shqipëria. Shqipëria është fe me Zotin e vetë dhe me ritet e veta. Ritet e saj janë të fshehta, sekrete, që kryen, po jo çdo kush mund marrë pjesë në to. Pak hyn deri në oborin e brendshëm, te guri i sakrificës. Të tjerët shohin nga obori jashtë. Mos hyr me këmbë të ndotura në kokën time, fret ajo, vetëm mbyll derën. Hyet atje si hyet në tempull, zbathur, pa bërzhurmë, duke tërhequr kokulur veten deri tek altari i flijimit, pa parë rreth rrodhull se kush e ka sjell flijin më të madhe. Është shprehje gjeografike të thuar se Shqipëria është europiane. Shqipëria është kozmike, i ka të gjitha gjasat. Është kod, është karbon 14, është gen kozmik, jo prej toke. Është matë si mbetjeve antike dhe moderne. Ti do të thuash lajthita, unë të them po lajthita. Ne nuk duhet të kemi turp të themi ata që jemi, sepse Shqipëria uleret, unë jam ajo që jam, si vetë Zoti që përshpëriste, unë jam ajo që jam. E kam të vështirë ta deshifroj kodin e fshehtë të pikturës e ti. Përpiqem të hy në galaktikën Leka, për të kuptuar burimin e energjisë së ti të pashtershme, misterin e të zezës dhe të kuqes që feks në për të. Monokromin, trekëndçin, rrethin, yllësit, tokën dhe planetet, njeriu në ngjizje dhe shformim, simbolet e tij të identitetit. E ndërsa vështrimi im rrshqet mbi krijimin e tij, e kam të pamundur të kuptoj udhëtimin e tij mistik, që nga zëna filla e mendimit njerëzor, kontradiktën mes jetës dhe vdekjes, tërësinë, mrekullinë e çastit të ngjizjes, aktin e fundit. Largohem nga kjo studio dhe nuk mund të shkoputem dot nga misteri që mbart çdo akt i krijimit të ti. Largohem dhe nuk di nëse arrita dot të deshifroj gjuhën e ti të shenjave, të kuptoj mbarsjen, shfrimin.
Piktura e ti thërret, qirret, të ndonë të hap të lashe dhe nuk do t'ja di për ty. Ajo është natë, është kafsh që të trëm, e zez pis, e gatshme për të sakrifikuar, ikonere, ku dashuria ndihet, derdhet, pa kufi. Dhe unë nuk e di këtë akova këtë radhë, artistin e ma apo shqiptarin e ma.